mort, ne sait qu'un mort, tu t'as vendu, mais c'était il dit que je l'ai moi, je suis mort. Donc, cache-toi, mais... Përshëndetje, jemi së bashku përsëri me emisionin e pasdites, edhe sot jashtë studios për të realizuar një intervistë që për mua është një privilegj, si fillim të kemi në Tetov, një ndër autorët më të mirë njohur shqiptar. Ai është në fakt një person i cili ka thyer disa tabu qoftë në shkrime, ai ka qenë zhdër vetvetja, këtë gjë e ka përshkruar zhdër në për intervistat të cilat i ka realizuar. Mirë po, kuptohet për shikuesit tanë, ndoshta do t'i risjelim ato gjithë përgjigjet të cilat ai ka sjell. Pikërisht në librarin Nobel, sot në Tetov, erdhi autori mirë njohur Albatros Regjaj nga Prizreni. Mirë se na erdhët. Faleminderit që pranuat ftesën sa i përket intervistës dhe si fillim desha t'ju pyes si ka lut rrugës, si ish për ju? Okej, unë vetë ta bëj një korrigjim të vogël, unë jam i lindur në Prizren, por jetoj në Prishtinë. Edhe krimtarin e kam mes Prishtinës dhe Tiranës. Kam shumë të rëndësishme me e cek këtë detaj. Në zëmëzë, unë si adoleshent kam dalë nga Prizreni, edhe ato andrat e vendinjës i kam marë, po ju kam dhonë kra dhe ju kam gjithë hapsirë diku tjetë. Nëjse, rënja t'i keri në Prizreni, shtu t'a keri? Pa, i lindrë, absolutisht, jam i lindrë në Prizreni, jam Prizrena si lindrë, aty si diskutohë dhe e bunë. Mirë, si ka lutë rrugës? Rrugës për mu gjithmonë është një përvojë e re kur shkoj dikun. Edhe nëse kam shku kushëllisarë, në Tetovën e një, por kur shkon për një takim me lexues, është emocioni tjetër. Edhe është, si e kam përshkruar edhe te libri im i ri, është një rrugë që unë rëndom e kaloj në reflektim. Pa kush këto e kupton, po kur shkoj rrugë takim me lexues, unë reflektoj rrugës. Reflektoj duke shku, por reflektoj tre fish më shumë kur kthehem, gjitha të gjërat që i kam pas në interakcion me lexuesin. Kuptohet. Sot erdhët këtu për ta promovuar librin tuaj Kthimi, si ishte ajo kontakti juaj me gjithë lexuesit të cilët i duan librat e juaj dhe ju ndjekin vazhdimisht. Unë preferoj këto format më allegro të komunikimit me lexues. Nuk jam miftar i promovimeve klasike që bëhen ku mlidhen ca vetë që se kanë lexuar librin edhe flasin aty për diçka nëjër, në hapësirë kotë. Mu ma shumë më pëlqen kontakti drejt për drejt me lexues dhe kjo është arsye pse ka një kohë kam hequr dorë për idesë së promovimeve klasike dhe dua që lexuesit shqiptar të edukohen me idenë që të shkrimtarin duhet të takojnë në librari. Sepse kjo është shtëpia e shkrimtarit. Shtëpia e shkrimtarit është libraria, është biblioteka. Nuk është diçka tjetër. Edhe këtë emocion që më dhanë në Tetov është shumë i veçantë për mua sepse nuk e prisja. Prisja një reagim më të ndrojtur, një reagim më në distancë. Prisja më pak në numër, më thonë të drejtën. Edhe ishte një ndjenjë jashtëzakonshme. Pyetjet që më bën, mënyra si më sfiduan. Pastaj raporti gjinor ishte mbres lënës dhe është shumë më kthehem me kujtimet më të bukra dhe në ka te kalu për qëshmëri të mija dhe nuk jam fare modest në këtë që e them. Kuptohet. Juve t'ju prezentoj si autor, shkrimtar ose qef shkrues? Unë ja prezentoj vetën si qef shkrues, kënë normalisht nuk më bënë mua pa shkrimtar, të jemi qartë në atë pikë. Por unë shkruaj për qefin tim, për knasinë e shpirtit tim. Te libri imi i ri e shpjegoj këtë. Unë shkruaj për me menaxhu çmendurinë time. Të dikush të shkruan që të mos çmendur, që jo, unë jam çmend, pa e them shtu. Mënyra jone që tuarin ka çmend moti, nuk jam i vetëm i çmendur në këtë vend. Ka plot tjerë dhe fshej, e fshej mirë këtë çmenduri tonë, sepse mënyra jone jetesës të vret në shpirt, të vret, të rëcën. Të thyn. Ku qëndron problemi? Edhe unë shkruaj për ta menaxhu këtë ndjenjë, edhe kam gjetur qetësinë time në këtën, duke ndarë atë që ka ndjeju në. Ku qëndron një problemi jonë që shoqëni? Jemi shumë të egrë, do t'jemi pak më të butë, më bënë këtë pytje dhe lexuesit, do t'jemi pak më të butë. Kështu ne si shoqëri jemi, si shqiptar? Si shqiptar jemi të egrë, jemi shumë të egrë, jemi të vrashtë. Edhe këtë vrashtësinë e kemi të lloj-llojshme, ndonjëherë e kemi të maskuar shumë. Dhe duhet të jemi më të butë, kaq ka, duhet të jemi më të butë, duhet të kalojmë nga ato referatet klishe që i kemi për si jemi popull i mirë, bla bla, atje duhet të kalojmë në veprë. Jemi të rrënjshëm, pastaj është tjetër, jemi shumë të rrënjshëm.
jemi në gjendje që përqafohemi çfarë do roli, sa për sy e faqe, ndërsa kur s'na shohin njerëzit të bëjmë të gjitha. Edhe më në dyta jemi të vrashtë dhe jemi të rrënshëm. Kjo është problem, është problem i madh, domthonë i marrim identitete kolektive, për shembull ditën e premte, që jemi të mirë se kena me shku para Zotit në gjëmo. Pastaj si të vjen emrami, është diçka tjetër. Edhe në përqafojmë, kjo nuk vlen normal, nuk ka këtu absolutizm, nuk vlen për gjithë. Por si kjo është vetëm një shembull. Ose 6 ditë javës bëjmë të gjitha, ditën e 7 duhet me dalë me familjen dhe me bërë një fotografi, me vendosë Facebook, me thonë që unë jam njëri familjar. Edhe ajo një gënjeshtë të tjetër. Këto e në dy probleme, vrashësia edhe qeni të rrënshëm, to pastaj e krijojnë atë mishmashin e gjitha gjërave që neve na helmojnë, na ngulfasin, edhe jemi thjesht jemi të palumtur. Kjo është esenca. Na bën dhe më shumë kompleksit, ndoshta. Ato janë gjithë janë pasojë pastaj. Mm-hmm. Ato janë pasojë. Mm-hmm. E keni theksuar se edhe ju keni qenë pak koprac gjatë adoleshencës. Ka qenë koprac, ka qenë kohra legjenit, jo koprac, ka qenë kohra legjenit, pa punë. Edhe si e te i kaluat këtë pas? Nuk e shumë, doa, kam pranun vetës, unë, a, vashtoj t'jem kohra legjenit, më s'kjojim ato iluzionë, doa, t'jeshtë kanë ndryshu sfidat, s'pë natyra njeri nuk ndryshon shumë. Mm-hmm. Por, unë i thjesht ja pranoj sa gjëra vetës, edhe me fëkotin që ja pranoj sa gjëra vetës, më jep mundësin që t'jem pak më i mirë, jo shumë më i mirë, se të ashtë të më shumë, a i rraj, gënjej, nuk eksiston të qëka ti, unë jam shumë realist. Por, duke ja pranu vetës sa gjëra, ndryshojnë pak edhe kam mundësin t'jem pak më i mirë. Dhe pse ka dhe shumë gjëra tjera, cilat unë dështoj, si çdo njeri tjetër, dështoj shumë. Mm-hmm. Edhe unë luftoj me këtë rrejshmërinë tonë, edhe unë ka pjesë të ku jam shumë rrejshëm, edhe pas taj tamë, po pse e bëj, po është natyre njërzore, kjo, po jam në luft për hershme me vete. Dalimi është me tjerë, ose unë e pranoj këtë fakt, e ja pranoj vetës. Mjaftën mja pranu vetës, nuk e nevoj mja pranu tjerë. Kjo ju ka vequar çdo nga gjithë autorët e tjerë të ndrejta, keni qenë shumë modest, sa më afër me lexuesit tuaj, do me thënë keni sjell një freski, sepse më përpara me autorët e mdhenj nuk e mundur të ulesh. Nuk jam modest, kushto që më njeh, më e di që unë modest nuk jam, unë jam shumë arrogant, në jetën ka bu arrogant, edhe e shprej ato që unë kam. Por ajo që ka është e veçantë që unë konsideroj që është thjesht unë të shoj të jem i vërtet. Nëse diçka më pëlqen, unë e shpreh, nëse diçka më shkon nerva, unë e shpreh. Nëse diçka më pengon, unë e them. Edhe kjo është ajo, domun tash dikush thotë çon modesti, më vjen shumë e çuditshme kjo punë, po s'osh modesti. Ashtu dukesh. Ashtu do, nuk është modesti, po unë thjesht dua të jem i vërtet, dua të jem i vërtet. Nuk dua të dal me një imazh të rrënshëm mbi veten. Edhe kjo tash për mënyra për të qesh i vërtetë është duhet dalësh me dan, duhet dalësh para njerëzve, duhet ta thysh ahullin. Mendon se kjo ka bërë suksesshëm? Në kjo një ndër gjërat që ka bërë suksesshëm, ajo është një temë në vetë, por një nga gjërat është kjo, domosdoshmë unë nuk jam frigu me dal me dan, kur dal me dan njerëzit të shohin, flasin, bëjnë gjithçka. Mm-hmm. Duhet mi pranu të gjitha ato, duhet të kesh shumë durim mi ballafaçu me të gjitha ato. Mm-hmm. Edhe kjo është ajo që mund ka donë kam mendoj që më ka vequ për tjerëve, kam pas fatin të jem ndryshe për tjerëve. Tash kjo është fat në fatkeqësi, sepse kjo lloj norme do duhet të ishte e rëndomt. Kuptohet. Do duhet të ishte diçka shumë e veçantë. Kuptohet. Ndani me pak tek libri që sot e promovuat, esenca e librit Kthimi, cila është? Kthimi të vetja, titulli e thotë, Kthimi të vetja. Unë kam pak dëshirë me folë për veprën teme, sepse njerëzit duhet me lexu. Po është, thonë nëse autori nuk mundet veprën e vetë me zëpërthy në dy fjallë, s'ka bo asë i gjo. Futja kata t'i mua vetë. Edhe këthimi të vetja, të vetja jote, të esenca qenë, shpirtit tanë, të ato andrat e tua që i ke pasë, kur ke fillu ma andru për jetën, kur ke besu që njerëzit janë të mirë, që bota është të mirë, që do t'ja dalë, që do t'kesh sukses, para se me t'infektu bota, para se me t'lëllë shpirtin, para se me t'rastu njerëzit të tu, para se me t'a vrazë, ma transishme në shpirt, njerëzit si ti, ja u jepë në gjitha, këto du në më këthyti këto vlerë, të esenca jote. Dhe unë kjo është të domë zëtoshme, kjo është e vetëmja mënyrë se si mund të mbrohemi ne pej gjithskajt, pej presionit të tjetuarit, sepse presionit tjetuarit është shumë i ranë. Edhe ka që ka si liber, më ka asë i gjë më shumë është. Unë e besoj në mund të them në e përdori një shprej, ndoshta jo tipi, jo e duhur, por në magjin
e asaj që Einsteini ka bua MC-n katror. Gjithat vërtetat e mëdha në jetë janë thjesht. Në vetëm është shumë e vështirë me i pranu. Edhe fakti që është shumë e vështirë me i pranu, ne i bëjmë filmin. Këto e ka thonë autorit e libri këthim. Mirë, atër të ndalemi pak të pasi që e përmenda në librin këthimi. Zonja Z, Lolita, aty keni thyrë shumë tabu. Pa, Zonja Z ka qenë Lolita, po është në frima e Lolitës. Po, Zonja Z është një libër që e kam shkruar për shpirtit. Asë të fillu dhe për faktit që personajë e kësion real. Një për dashurive më të mëdha në jetën time. Edhe unë ja kam pas borgja saj që shpirtin e saj ta shpreh ashtu si e ka pasur. Unë kam dashuruar atë njerëz pikërisht që ka qenë till. Që ka qenë çmendur për të tjerë do fjala, sepse në gjitha gjën e lamshin që e ka pas ajo në shpirt, për cilin edhe Lubota ka luftu, ajo të ka dhënë diçka të jashtëzakonshme. Për këtë arsye te libri kthimi them se meshkuj, sidomos meshkuj shqiptar, nuk dinë çka dojnë për vetes. I dojnë, i androjnë këto femra të tilla, por nuk e kanë burrërinë mjaftueshme me nejtë afër. Me nejtë afër, sepse duhet më paragjikue, duhet më luftue, a i androjnë ta ketë një femër të tillë. Po, s'ka, s'ka byth. Po e them shumë, duhet me thonë, shumë hapta, sidomos më censuroni këtu. S'ka byth me pranu si veten si tilla, si gjë, dhe kjo është. Kjo është e dhimbshme. Kjo është arsye pse unë e kam shkruar librin në frymën që e ka pas, e kam pas borx. Po? Vazhdo. Okej, do flasim pak dhe për bombën në Beograd. Ajo është një kryevepër, sa themi kështu, e cila ka lindur në Ulqin. Pse? Po, bomba në Beograd është libri im i parë. Kam shkruar shumë motë unë atë. Ajo është botu për herë të parë në 98-ën. Është një libër që kam shkruar me një frym, pastaj e kam ripërpunuar dhe kam botuar botimi i dytë 2012. Është dashur duan të kalojnë 13 vite që të po është një libër që ajo është një libër shumë personal. Gjithë librat e mia janë personal, por ajo është shumë personal. Kam shprehur ato mendimet e mia që unë kam pas në atë kohë kur ne si shoqëri ishim pak më radikal, ishim më të tjerë po. Edhe në atë kohë, pavarësisht që të vrullit, gjërave, unë kam besu në atë që dashuria është zgjidhja. Sidomos dashuria dhe në raport me kundërshtarin, edhe me armikun, edhe me gjithë dashuria është zgjidhja. Pse në Ulqin? Po, unë jam rrit me idejnë që deti vetëm botë është në Ulqin. Edhe kështu ka qenë të gjithë shqiptarët e ishin jugoslavisë, mendojnë që idejnë që deti vetëm botë është në Ulqin dhe askund tjetër deti s'ka. Edhe është i vetëmi vend ku jemi ndi që thuj se kush e di ku po shkojmë. Edhe unë, kur do të qka do që të bëjt gjatë vitit, pa shku një javë në Ulqin është pa mundu në e punë. Sepse ma përkujton rinin, ma përkujton fëmirin. Edhe unë e kam pas të nevojshme që një pjesë të libri të vendos pikrish në ato. Unë e madja dhe e përshkruj në libri Ulqinin si ka qenë dykur në fëmirin time. Dhe nuk e përshkruj këtë Ulqinin që është tani. Mendoni se që u dashuroj një poet është bekim, sepse... Joshe, gjatë të tëmë. Sepse nuk vdis një kur, këshu e keni tha njo? Po, nuk e kam thënë unë, kjo është e uazuar, po unë më përqenë si thënje. Jeton në vepër në shkrimtare, pa dushim, po... Unë isha e takova zënë para një kohë, dhe mas një kohë të gjatë u takuam për sëri dhe ishim duke bisedash, jemi bërë njëzë shumë të ndryshëm. Dhe ishim duke bisedu për këtë gjë, ajo është të vërtet, ajo jeton në vepërën time. Por të dashuroj një poet nuk është gjë e lehtë, sepse poetët janë pak problematikë, është problematikë. Më dhe të këthimi i them, nuk jam njëri as pak i këndshëm, sepse ne jemi detajista, i analizojmë gjërat, se thotë këj brez i ri to overthink, ne menojmë shumë, edhe në dashuri nuk duhet me ndu shumë. Unë tash jam liru pak me mendimeve të tepërta, po është kështë një luftë e madha jo. Dashuri nuk duhet me mendu, dashuri nuk duhet me zbërthy me mendime. Dashuri në zbërthan visë me ndjenje, ndjenje visë më nëshme shiu, nuk nëshme analizu ndjenje. Edhe kjo është njëri pikurtheve cilët shumë qifte dështoj. Ma dje dhe ata që duhen shumë dështoj, sepse mendojnë shumë. Nuk duhet me mendu ndjenje, ndjenje duhet me shiu, duhet me janë, jam të ta brezëri i thonë let it go, ti është go with the flow. Edhe kjo është shumë e lehtë me thonë, po problematike me e bo. Ama është ka që ka, për atë të këthimi i këthejmë unë e kësaj.
dhënë, sepse gjithë krimtaria ime është e lidhur. Do një libër është i lidhur me librat e mëhershëm. Dhe unë i rikthehem te kthimi të gjitha temave që i kam trajtuar gjatë krimtarisë, krimtaristim. Pra ata them dashurinë duhet thjesht me shiju. Nëse s'ka kuptim, nuk është që po them diçka të re. Nuk po them asgjë të re. Këto gjëra janë thënë, sa janë thënë. Por çështja është se përdesa të ekzistojë njerëzimi, këto tema do të jenë aktuale. Ju jeni i dashuruar? Po, shjeta e punë për kilometra. I lumëtur nuk jam. Kam ato momente. Lumëtëria e thjesht, lumëtëria është, nuk ka lumëtëri kuptimin, ka vetëm dromca lumëtërie. Dromca, shpesh i kap dikun. Dhe ato dromca kur i përjetojmë, ndjejmë magjinë e lumëtërisë dhe pastaj bëjmë pamundën që ti përjetojmë edhe një herë për fillim. Jo, ka momente up and down, po shumëtën e kohës nuk jam i lumëtur. Dhe si e kam thonë të zëja, njerëz të lumëtur nuk shkruaj. Njerëz të lumëtur e jetojnë lumëtorinë, e shijojnë, e s'ka kohë me shkru. Një lumëtur nuk ka kohë me shkru. Atër pse se leni shkrimin? Sepse duhet ta gjej lumëtorinë, do të thonë ka momente kur e gjej lumëtorinë nuk shkruaj. Çfarë të shkem, jam i lumëtur, ku i intereson? Dhe ti thuaj diku jam i lumëtur, njerëzit thonë pa porran, për shëtmen. Sepse kjo lumëtoria është kthyer në një farë iluzioni, do të diçka pa arritshme, të flasësh për atë punë, mbas pia fut kot që s'më kanë lumtur kës flet. Edhe kjo realiteti i jetuar, kështu që kur ka situata kur jam periudha kur jam vërtet i lumtur nuk marr më shkrimë. Ajo vret në Instagramin tim, domethënë ose nuk shkruaj diçka të re, ose thjesht bëj repost diçka sa për thënë diçka më arzo. Je jetoj, jam klub, jam disco, jam unë jetoj jetën time, kop dëshira, kopi makinën, jap 1000 kilometra, shkoj me taku diken. Edhe spritoj hiç për atë punë, nuk faktikisht është tamam sikur esenca e pelegrinazhit, nuk është më rëndësi destinacioni, është më rëndësi rruga. Dhe fakti që ti e merr rrugën, edhe shkon me taku dikën, është diçka që mund ka ndodh. Kam bërë rrugë dikur rreth 2000 km, duke kam shku kamën e gjysmë orë kam pirë kafe me njëri. Po ja ka vlej. Dhe kisha bot njëjtën prap. Pas kisha menuar dy forë, kisha menuar dy. Një kash kontë. Më pëlqen kjo. Jo, shumë pa karanci, a pëlqen ty, a s'pëlqen, më pëlqen mua. Në atërën e fata që një mashkull të jetë ka që drejtë për drejtë, sepse zakonisht ngurohen në këta aspekt. Po kjo është një, nuk është që unë nuk kam qenë i tilë, unë kam një shumë ngurohës, po është beteje për hershme. është beteje për hershme. Në të libri këthimi flasë për ato që është vepra ime, është thjesht një katalogim i dështimeve të mia njëtë. Është katalog i dështimeve të mia njëtë, po. Po njeriu duke kalu në dështime, mëson diçka të re, në mënyrë që të ballafaqohet me sfidat ku prap ka me gabu, po nuk gabon të njëjtë gjëra, do të zbulon gjëra të reja ku njerëzoria del në sipërfaqe. Po thjesht duhet me pranuar si të tillë. Te dashuria aktuale që kam në shpirt, përpiqem që të mos bëj gabime të shkuarës, edhe nuk i bëj, po i bëj disa tjera. I bëj disa tjera dhe kam marrë në përfundim që është krejt njerëzore dhe do të më pranuat. Nuk ka njerit përsosur, nuk mund të jesh i përsosur. Edhe këtë arsye, unë rëndom, dashurohem në njerëz që më duan për atë që unë jam, jo për atë që shkruaj. Kjo duhet bërë dallimin në fakt. Po, unë i dua, dashurohem vetëm në njerëzit që më duan për atë që jam, jo për atë që shkruaj. Unë shkruaj për gjërat që kam shpirt, por ka disa njerëz e shohin vetëm shkrimtarin, edhe nuk duan të shohin njeriu në prapa shkrimtarit. Edhe njeriu është këndojarë do shumë i zorë, shumë legend. Kjo që jeni tash, është ai qëllimi juaj që të keni patur? Jo, unë nuk jam... Jo, unë kam synime tjera, dojarë më kap një farë loj mërzia, madhe në shpirtë, sepse jeta në ligji natyre se bëndë vetën, dojarë ndjej vetën se dhe thuj se po plakëm në një mënyrë si që nuk kam dëshiru unë. Po jeta nuk o planë, edhe lumëtëria nuk është planë. Asë njerë nuk delë ashtu si e ke planifiku. Por nëse Zoti më jep jetë, unë besoj do ta mbrij atë që unë kam menduar për veten. Unë thjesht një gjë e kam dashur, gjithnjë edhe për herë të parë po e flas këtë. Asnjëherë nuk kam folur. Unë gjithnjë kam dashur që njerëzit ku mendoj me njerëzit nuk mendoj në botë. Se as se lodhi kokën që më në botë. As mërzitem për atë punë. Por njerëzit e mi, se njerëzit e mi janë botë. Njerëzit e mi, njerëzit me cilët unë jam rritë, njerëz me cilë e kaloj kohën, njerëz me cilë të unë ndojë diska të tim, njerëz të mi të me vlerësojnë për
vërtetësinë e mendimit tim. Unë luftën nuk e kam me tjerët, unë e kam me njerëz të mi. Në momentin kur njerëz të mi e pranojnë si të tillë, atëherë unë them ka kohë me vdekje. E pranoj vdekjen. Domthonë, përndryshe tham gjithmonë Zot më jep edhe pak kohë, më jep edhe pak kohë, më jep edhe pak kohë. Sepse këta janë njerëz ku gjithçka e imja, betejat unë i kam me këta. Aty ka lindë përplasjet e mia, edhe nëse unë këta i bind në vërtetësinë time, bota është e imja. Por ata thonë nuk mund të jesh profet në vendin tënd. Edhe është në kur kush e din historinë profetike, kjo ka vlerë për gjithë profetët. Edhe betejën më të madhe gjithmonë e ke me njerëz të tu. Kushtohet. Zakonisht, domethënë gjithë krimtarin tënd e publikon në Facebook, Instagram. Në Instagram gjithashtu, sepse ke një blog mos gaboj, gjithashtu. Sa është kjo pozitive domethënë që një autor të komunikoj me vetë publikun, komente ose komplimente? Kjo është arenë pamshirshme, dikush të do, dikush të shon. Po është privilegj, edhe është privilegj i kohës në cilën jetojmë. Sepse je i lirë prej kufizimeve që ti imponon shoqëria. Aty e vendos, ku ne i pëlqen, i pëlqen, ku si pëlqen, si pëlqen. Edhe është privilegj, është privilegj. Normal ka kufizime, sepse rrjetet sociale kanë logjikën e vetë. Edhe nuk mundesh më shprehë ndonjëherë ashtu si do dëshiroje që të shprehesh. Po për fati im është që njerëzit i marrin edhe librat e mi. Dhe nëse në Instagram unë shprehem në katër rreshta, që është shumë problem, në librat e mi kam komoditetin të rëzbërthej menimet dhe njerëzit e kuptojnë, në gjithë një më thonë, thënë, tani për e shop, ndryshe për i ledzoja të gjyra që i kesh ti publikon në Instagram. Edhe kjo është fati im, se për ndryshe kuvillet e sociali janë pëmshirëshme, janë shumë pëmshirëshme. Ashtë si një qashi e keqe, ku thashe themja është legjitime. A do bëhet mirë? Do bëhet mirë, zbëhet mirë. Unë nuk besoj në këtë logjikën hajtë se bëhet mirë. Kam thonë të këthimi, shumë interesant, disë ke lexuar këthimin edhe jetë u folë për gjithë, jetë u zbrothujtë gjithë këthimin. Unë nuk besoj në këto, nuk besoj në këto që, okej, hajtë se bëhet mirë. Po, mirë kam u bëhet, se ligji natyrës është e punë, po hajtë se kalon kjo, ligji natyrës, po kalojmë edhe ne. Kalon kjo, po kalojmë edhe ne. Ku a kuptimi jetës nëse të bëhet mirë për vdesun? Ku a kuptimi jetës kur unë i mri gjërat kur i kam 80 vjet? Çam tu dikush thotë po ke bë parë, po çdo më do parë, dhe dashnorët kesh çka kemi bë dashnorët, dhe lexosh poezi. Ç'të duhet ajo? Si ç'të duhet? Domthon ke parë, ke femra, ke kerr, ke gjëra, ke bla bla, ç'më duhen ato? Domthon absolutisht gjërat të duhen kur ato kanë kuptim. Edhe për këtë arsye unë refuzoj me pranu këtë logjikën të bëhet mirë. Jo, nuk bëhet mirë. Po s'kam bë mirë. S'po ku jo pite, po bë mirë për arsye të tjera. Domthon njëri duhet të më angazhu që më dhon kuptim gjonave të veta në kohën kur ato kanë rëndësi, jo kur të kalon koha. Sepse të gjithë ne bëhemi më të mençur pasi të kalon koha. Kjo sfidë me veten, ose sfidë me realitetin, ose sfidë me të gjitha. Po nuk është një betejë pa mundën. Unë jam shembull konkret i kësaj gjëje. Unë tërkohën e kam unë refuzoj këtë botë. Jo, jo, s'kam e prit dikush. Edhe unë dal, e shprej, e bëj, dikush shon, dikush lavdron, dikush përkrah, dikush andej, dikush ne, me rëndësi është mos heqësh dorë. Në fund historia i marr mend vetëm këta, ata që s'kan hekë dorë. Po këta. Dhe si përfund me çfarë po merreni kovet me letër? Jam duke shkruar letrat e mia lang të mirë, s'a? Është një gjë e imja që jam duke përgatit, po me idejnë që mund të vdes nesër. Do mund të vdes pas 3 muaj, pas 6 muaj. Edhe kam ca gjëra që dua t'i them, kam arsyet e mia pse mendoj kështu, është diçka shumë private. Por jam duke shkruar letra lang të mirë, do të ku do i them të gjitha gjërat që më kanë gjel peng akoma para i them. Ku do i shkruaj një letër, do i shkruaj hejterit personal. Se cilin nesh kemi haters, urrejtës, njerës që të urrejnë pa arsye. Unë menaj që një i tila meriton një letër shumë personale nga unë. Një letër dhe a shkruj i zës, një letër dhe a shkruj dikujtën. Njerësve cilët një formë ose tjetërën janë bo pjesë jetës tine. Qoftë për të mirë, qoftë për të keqë, edhe që unë kam nevojë t'ja u them sa gjëra që nuk ja u kam thonë kur, apo ndoshtë nuk do kemë mundësi t'ja u them. Shë që si shkrimtare kam privilegjin ta shkruaj atë gjë, edhe nëse nuk i pëlqen, them po hajtë së është artë, trillë është artë. Por ajo gjithsesi është e vërteta ime. Mirë.
Për fund kam ja dy pyetje me spec, sepse ne kemi një rubrikë. Spec djeks apo spec? Djeks. Djeks. Atëherë, e para. Unë shumë djeks. Shumë, jam si meksikan. Atëherë, besoj se nuk do të kesh problem këtë pyetje. E para është, mendoni se një jetë bën shumë pa drejtësi, si pika e parë ta vendojnë emrin pa më të pyet. Kjo pyetje me spec? Po. S'është spec. Mos e vërtetë, kjo realitet janë, ne jetojmë në një ne jetojmë në një, më them shpërthim të frikshëm poshtërsisë njerëzore. Poshtërsim, po, është e frikshëm kjo. Edhe poshtërsisë njerëzore, që ka ma keqe, në erë të vjen për njerëzve tu. Për njerëzve që ti jo jep gjitha. Ja ndonë edhe gjërat që janë shumë transeshën për ty, dhe vetë i shetë që ata i përdorin të gjitha kundër teje. Ti flet në besim, a i pot njëjtën e përdorë kundër teje. Ku ka ma poshtërsisë se kasi? Ka ndoshta, po për ty jo. Edhe njerëzit të vajnë emra, të ftojnë, të thojnë, për mu që stojnë. Dhe unë e kam pranua atë mua beci që e tjilë, unë e them, jam, okej, po, so what? Edhe, qa? Qa fitove më atë punë? Qa? Edhe, qa du me bo më atë punë? Ku do shkonë të shkosh më dutje? U konsumun kjo në vetë vejtë, është ka që kotë kjo, po ajo je fiton kuptim, sepse ne jetojmë në këtë realitetin tonë, ku ndoherë e tëra që kemi është vetëm kjo. Nuk kemi kur gjë tjetër. Mm-hmm. Nëse ke diçka tjetër, kjo është vetëm mënyrë si çlirohesh për kësaj. Krijo diçka tre, krijo diçka tonë, që është vetëm e jote. Mm-hmm. Si është më spec, më duhet të pyetje më spec. Për fund, a keni pyetur ndonjëherë veten kush jam unë? Unë pyes tër kohën veten kush jam unë. Atë kam thënë te rivelimi i Lulus, atë e tham te parathënia e librit Rivelimi i Lulus, on ky libër ka lindur kur e kam dalë vetes para pyet, para pasyrës dhe kam filluar të pyet veten kush jam unë. Dhe në tërkohën e jap këtë përgjigje, ja vetës, edhe është një përgjigje fluide. Është një përgjigje fluide. Te libri i ri do shkoj dhe do e them këto. E para jam një njeri i palumtur, është shumë e vërtetë kjo. Hera herës jam njeri i poshtër, jo që du, ti imponohet poshtërsia. Ti imponohet në erë, si përgjigje e vetme, nuk mburëm në këtë punë. Nuk mburëm as parë më këtë punë. Jam do erë arrogant. Sepse po sjellë mirë, ta marrin për dobësi. Po e përshëndete rivalin, armikun, kundërshtarin, njerin me cilin ndoshta ke pas, ai nuk e merr si respekt, që është në traditën shqiptare që edhe hasmin duhet me respektu. E merr si dobësi, mendon si frikosh, thotë, "Okej, okay, ja shoh nonën." Çfarë bëton? Apo ai lundur tash. Unë se pranove faktin që u sjella mirë, unë kaq që bëna, nuk është që duhet jam arrogant. E vazhdoj. Edhe tash vetën time të vërtet e kam futë mes krejt këtyre gjërave. Se në realitet jam shumë njëri i brisht. Jam shumë i brisht. Dhe këtë brishtësin time, vetëm ata që më kanë dash prej zvërteti, edhe lexues të mi e kuptojnë. Mm-hmm. Asë kusht tjetër. Me falemderit, ishtë një knajtësi. Shumë falemderit. Që të ju intervistoj, suksese, do shifëm i bëse prapë për sërinë të Tokyo Pressin. Shumë falemderit, me shumë knajtësi. Atëherë, ishte e kjo e gjitha se kërket intervistës, ne do rishemi për sërinë studia. Vazhdojmë dhe më tutje të mbetemi tek Libraria Nobel, këtu jemi me pronarin i cili do të na informojnë lidhje me ardhjen e pa dyshim një ndër autorëve më të mëdhenj shqiptar. Atëherë, përshëndetje, mirë se u gjejmë këto. Përshëndetje, mirë se në erdhët. Atëherë, të sillni një autor kaq të madh në Tetov, mendoj se është një diçka shumë e bukur, në veçanti për gjithë lexuesit të cilët i adhurojnë veprat e tyre. Si ka qenë për ju si fillim kjo lindja e idesë? Po, ne me librarinë Nobel jemi gati 10 vjet në treg dhe punojmë seriozisht në këtë drejtim. Do thonë, Libraria Nobel ka si qëllim që lexuesve në Tetov ju ka munguar libri dhe çdo herë kemi pas atë mendim që për lexuesit në Tetov të sjellim sa më tepër libra të ndryshme. Dhe kështu që çdo herë kemi bërë përpjekje që lexuesve të sjellim edhe një autor të cilën është ajo një ndjenjë e bukur kur një lexues e takon shkrimtarin e vetë të cilën e lexon edhe librin e atij. Prandaj ne në bashkëpunim me Shpinë Botuese Pema pra sollëm edhe Albatros Rexhën, unë dua të shpërzoj rastin edhe të falemderoj për zemërsisht, më thonë ishte pak e vështirë, mirë po ja dolem. Kjo është
Kjo është edhe një lloj bashkëpunimi jon me shoqatën e librit Alef, e cila, dhe më thonë, vetë nga emri, dhe më thonë, ka si qëllim dhe synimi i kësaj është që të bëjmë diçka më tepër për librin. Thonë, të tovës i mungon. Nëse mirët të shifët shumë përgjithsi, gjithë teritorin e Republikës Maqedonisë, kemi vetëm dy librari kemi. Dy librari të cilat mund gjesh libra, librin të cilën e donë. Dhe për andaj, në bashkëpunim me shoqatën e librit Alef, ne kemi fillu të bëjmë kësilloj evenimente. Më thonë, kemi pas edhe evenimente tjerat më pashme, cilat ishin për ditën ndërkombëtare të librit, pastaj për ditën ndërkombëtare të fëmijëve, dhe kjo tash e fundit me autorin mirënjohur zotëri Albatros Rezhi. Do vazhdoni kështu që ta bëni traditë? Po pa tjetër do të vazhdojmë që ta bëjmë traditë dhe mendoj dhe shpresoj që edhe nga autoritetet komunale, po ashtu edhe nga qeveria e Republikës Maqedonisë, ose pikrisht nga Ministria e Kulturës, kemi fillu edhe me ato bisedimet dhe të shohim të bëjmë diçka që të tovës me të vërtet i ka munguar. Thonë, shkrimtarët të cilët janë më të lexuar, libra të tyre të cilët janë më të lexuar, i ka munguar të tovës. Dhe ne mendojmë që në të ardhmen, dhe më thonë se kjo është një ëndër, kur kemi beseduar me njerëzit, do të vijë Albatros Rezhi, jo, se kjo nuk ka ndodhë din herë që ndë një shkrimtar i cili ka qenë me famë kaq sa Albatros Rezhi, që të vijën të tovë dhe të promovojë dhe një libër. Në ju se kjo është një nismë mirë dhe ne pa tjetër që do të vazhdojmë këtë. Faleminderit shumë që kontriboni në fakt në lidhje për librin. Mirë po, cili është ai mesazhi juaj për gjithë ata cilët po na ndjekin, sepse tani gjithë janë me pushime dhe besoj se kohën e kanë më shumë në dispozicion për të lexuar. Atëherë mesazhi im do të jetë për ata që të vinë dhe të marrin një libër, sepse pushimi pa libër nuk do të ka atë kuptimin e vet. Do të thonë do ta shijojnë më tepër pushimin duke lexuar një libër.